Tingujt e muzikës greke dhe asaj shqiptare kanë ndezur mbrëmjen e dy gushtit në Pogradec në interpretimin e ikonës së muzikës greke, Glikeria. Këngëtarja e mirënjohur ka performuar live për më shumë se 2 orë në Odeonin e qytetit liqenor. Më herët para koncertit, këngëtarja është pritur në një takim falënderimi nga kryetari i bashkisë, ndërkohë që ajo është prehur mjaft entuziaste për mikpritjen që ka gjetur në Pogradec dhe si e njihte ajo qytetin. Emrin e Pogradecit e kam dëgjuar nga i matë, është një nga emrat më të dëgjuar për mua nga Shqipëria, sepse edhe qyteti nga unë jam Serjes, është qytet balkanik dhe flisim gjatë gjithë kohës. Kam një lehtësi të këndoj në gjuhë të huaja dhe jam shumë e lumtur që kam mësuar të këndoj edhe në gjuhën Shqipe, fal Dasho Kurtit, muzikantit dhe për mua është kënaqësi e veçantë. Kishim një eksperiencë nga viti i kaluar kur kam qenë në Tiranë në shtator dhe duke ditur që komuniteti shqiptar është 100% integruar, njeh dhe di repertorin ton, jam e bindur që do të jetë një natë mrekullueshme. Ndjesia që kam pasur që e vogël u vërtetua 100%, Pogradeci është një qytet i mrekullueshëm, sidomos liçeni, dhe kam një ndjesi të mrekullueshme nga ky qytet. I falenderoj të gjithë për ftesën dhe kryetarin e bashkisë dhe të gjithë ata që kanë mundësuar ardhjen time këtu. Pas Pogradecit, Glikeria vion turin e saj në Vlorë.